Unë jam Feti Abazi. Për shumë vite kam shërbyer në komunën e Bogovinës. Ky angazhim më ka dhënë mundësinë të njoh nga afër problemet me të cilët ballafaqohen banorët e komunës sonë. Dhe tani kërkoj mbështetjen tuaj për kryetar komune. Ka ardhur koha që të sjellim së bashku ujë, rrugë, kanalizime e infrastrukturë bashkëkohore për çdo familje. Të sjellim planet urbanistike për fshatrat që t'i japim hov zhvillimit, të përkrahim të rinj dhe t'i ftojmë të na bashkangjiten në punë, të përkrahim bizneset, bujqit dhe blegtorët, të investojmë në arsim, sport e kulturë, e të presim mërgimtarët me krahë hapur. Është koha të jemi një zë për të kthyer komunën në punë. Një zë për Bogovinën. Voto numrin 7.